Hey Nancy, si kalove këtë ver? Vera ishte super, përmbaroi shumë shpejt. Njësoj si bateria e telefonit tim. Verën nuk e zgjasim dot, por telefonit ja gjejmë ne zgjidhjen. Karikohu për stinën e re. Erdhi koha për fillime të reja në ofertën One Back to School. Back to School? Pra kjo qen ka vetëm për ata që fillojnë shkollën tani. Po ne të tjerët? Po pra, se edhe ne bëjmë të tjerë shtëpie. Për të gjithë ju që doni të rifilloni me energji të reja, kemi zgjidhje pafund. Smartphone, tableta apo smartwatch me çmimet më të mira, kombinuar me planet mobile pa limit. Dhe nuk mjaftohemi me kaq, merr edhe një dhuratë. Do më shumë ulje, the pajisjen tënde të vjetër dhe merr një të re me trade and upgrade. Eja, na vizitoni çdo dyqan One.